Na PDK, kush është baba Dimri? Kush është baba Dimri? Kush është baba Dimri? Ko ma shumë se një. Pa i thash njoni du të më konë. Ko ma shumë se një, nuk është vesh një. Ani kush është qaj një? Hajde, hajde, një e vërë. Së përgjëzëm jo për nëna nëmën, se mund më dhe dhune e kushën. Po thua e nëna Dimri, pra? Hajde, se po thujna Mimli, ashtu ma si kryetar. Ja, në po është Mimli, baba Dimri, tjetër, që të kush është? Kush është? Po kush është, se duhet me gjetë në. Unë jëmë të mëndu për kërë kam me thonë, amë nuk përdi. Nuk përja për nëna e amënin, se mësena Mirnova, po është kolegë janë, kryetari komunës është. I njënës komunë, ku ka për të kreja për shtetë. I Ferizajit? Tash ju e imaginonë, analizonë e vetë. Ferizajit? Pjesa, kjo kje pjesa... Pjesa jeme për gjithë, pjesa jeme për gjithë, pjesa jeme për gjithë. Ladrovci! Ladrovci! Besa bashkë i kishku, a? Edhe me imazh, kështu. Një mje kërbarë, dhe... Besoj që Ladrovci nga me pasë telefonatës. Do të telefonojmë ato, të ashojmë ku me ditë, a në thot taj që Shaqiri është baba Dimri. Mose pas kam me këtë mirë, po thoj ka vala. Zotri kërëtar, më së marim... Po, gjithqysh. Që e prilatëzaj edhe një, dhe qaqë për si vjetë. Ku me gjithë, kësi që nga ka alëzoj Bartoleta gjatë tërkohës? E kanë zonë një hajnë, një kriminelli, kishë pashtu i bongët. Okej. Okay. Edhe ka vjetë parë, shumë ka vjetë, edhe i ka thonë që ka që qëfëse pajtu është mi këthi parë, po të shujmë, s'po të shujmë burë. Këtë të thënë, jo marë, me dash mi këthi parë, dhe unë e kishë në marë kredit. A një dhimë si këtë. Shumë e fort kjo, kjo. Zotri Totaj, a mujna gjatë këti edicioni do me thonë prej sa demi 31 orë me telefonu prap? Po, mujnë më telefonu prap, po ta është më varat ku që loja që ishë loja. Do shmoha telefon nga trepu Bartoleta gjëse si prap. Do të me mojë telefonin e vedi, ja? Po. Zotri Totaj, falimderit shumë. Shumë falimderit. Pra nesë dhe juve për mundësit që më dhatë dhe ju përshëndet. Me uru shumë falim dhe. Halo herë, ato është po i vjena. Ja, do t'jesh këtu prezent për me uru. Po, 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 të shqieme. Okej, farë në herës. Falim dhe shumë, kërëtonë.